Bismillahi rrahmani rrahim, në emër të Allahut fillojmë prej ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Për shëndetjet, lëvdatat, selamet Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Sonte në emisionin e sonte po fillojmë me temat të cilat flasin për shkurëzimin. Mirë po, një hyrje rreth shkurëzimit do të bëjmë sonte, pastaj për të vazhduar me tema, dispozita, norma, të cilat janë të rëndësishme t'i dinë të gjithë ata besimtar të cilat kanë vendosur që të japin fund martesës së tyre ose jetës bashkëtorë. Edhe pse një gjë e tillë nuk është e rekomanduar, nuk është e preferuar as nga feja, as nga Allahu i lartësuar, mirë po, do të shohim se shkurëzimi është zgjidhje kur s'ka zgjidhje tjetër. Edhe kështu e kemi titulluar emisionin e sotëm. Pra, mos harrojmë të ngulisim në kokën tonë që shkurëzimi, sipas fesë, sipas shariatit, sipas mësimeve të Allahut të lartësuar, është zgjidhje kur nuk ka zgjidhje tjetër. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që duhet të provohen të gjitha opsionet. Duhet të shterën të gjitha mundësit, edhe kur nuk mbetet më asnjë mundësi, asnjë pikë shpresë për me vazhdu jetën, atëherë kemi këtë derë emergjente që quhet shkurëzim. Ngjashëm me një godinë ose një ndërtesë të madhe, e cila ka hyrjet e saj normale. I ka dyrt për me hyrë edhe për me dalë normal. Mirë po, e ka një derë emergjente, e cila nuk hapët post në raste të frikës ose në raste të rrezikut. Do thonë, në momentin kur mbyllën dyrt ose kur dalja prej dyrve normale është e pamundur, Zoti na ruajt për shkak të ndonjë zjarri ose ndonjë rreziku tjetër, atëherë çfarë duhet me bëj banor të kësaj ndërtese ose kësaj godine? Duhet të dalin nga dera emergjente. Mirë po, a do në gjendje normale, a dalin nga dera emergjente? S'dalin, për arsye se ajo derë është e mbyllur. Ajo derë hapet vetëm në një rast kur mbyllën dyrt normale. Kur na mbyllën dyrt e tjera, prej të selave hyjmë dhe dalim çdo ditë, atëherë dalim nga dera emergjente. Dohon këtë formë edhe martesa i gjon godinës së ndërtesës. Mrena saj, mrena godinës jetojnë dy bashkëshortet, burri dhe gruaja. Të cilët çdo problem që e kanë e zgjidhin. E zgjidhin, lëshojnë pej, japin përparësi njëri tjetrit, e shkelin nga njëherë inatin e tyre, i shkelin nga njëherë hujet e tyre, vetëm e vetëm për t'i dhonë mundësi vazhdimit të jetës bashkëtore, e kjo është dalja nga dera normale. Për arsye se çdo ditë na kemi me dalë dhe kemi me hyrë ndërtesë. Kështu që edhe në jetën bashkëtore kemi me pas probleme të cilat duhet me zgjidhur. Mirë, kur e shohim që jam bllokuar këto dyrë, kur e shohim që më nuk ka zgjidhje, kur e shohim që këshilla më nuk po funksionon, kur e shohim që mirëkuptimi, toleranca, besnikëria, mshira, ndërmjet bashkëshortë dhe mos po funksionon, janë shterë të gjitha mundësit, s'kemi mundësi tjera më, atëherë e provojmë derën emergjente. E dera emergjente është që në shariat quhet shkurëzim, ose ndarja. Shkurëzim ose ndarja. Pra e kuptum që ndarja është opcioni fundit. Pra ta bën gjuna, po e thamë bën gjuna me plot përgjithsi. Çdo musliman, i cili e nin vetën musliman, edhe shkurëzimin e ka vendosur opsionin e parë në jetën e tij. Të më thonë, mua si mos të më dëgjon gruaja, unë për më një herë ndona prej saj. Ose gruaja më thonë, burrja, ose ka më mangu qefin mua, ose ka më vështirë ta mund, ose ndomi na më një herë. E, do të thonë, kjo është, kjo me këtë me mentalitet, me këtë mendësi i bojmë gjuna Allahu të lartësuar. Sepse shkurëzimi, ndarja, është opcioni i fundit, shterën gjitha mundësit e tjera, pastaj vjen kë si opcion, sepse Allahu i lartësuar ka bo që kë ligjë, ose këto mësime fetare, me qenë valide, edhe me i ofru zgjidhje njerëzve. Sepse, si kur të mos i afrën të zgjidhje njerëzve, në përditëshmërin e tyre, problemet e telashet që i kanë, atër nuk kishmo konsideru feja e përgjithshme dhe e vlefshme për çdo vend dhe për çdo kohë. Andaj edhe për këto ka zgjidhje. E shariati i ka ofruar zgjidhje njerëzve, të cilët nuk kanë zgjidhje që është shkurëzimi. Mirë po, shkurëzimi ne u ka ofruar mundësinë dhe opsionin e fundit. A keni provu kët? Po, s'ka dhejs. A keni provu kët? S'ka dhejs. A keni provu kët? S'ka dhejs. S'ka dhejs. Mirë. O kry, atëherë, Allahu i lartësuar e ka ligjësuar ndarjen, sepse askush nuk mundet askënd me obligu që me jetu
në jetë bashkëshortore me filan personin ose me obligu femrën me filan personin ose moshën me filanën, kërkush nuk mund të më detyrojë me jetu deri në fund. Mirë po, këta dy duhet me detyru vetën që mës me i dhonë fund kësaj lidhje. Mës me shku të shkurëzimi për deri sa kanë mundësi të tjera. Sepse jeta bashkëshortore në esencë nuk bëhet për afate kohore. Akti martesor nuk ka afat kohore, ka vdekje. Edhe kështu duhet me hy dy të ri të cilët po dojnë me e lidhë jetën me styre, burri edhe gruja duhet me hy me njetin edhe me synimin që ne deri në vdekje, kështu kemi me jetu. Mirë, jetës nuk i dihet. Jeta çfarë mundet me sjell ose çka ka caktuar Allahu, na nuk e dim. Mirë, po ne duhet me hy me çet mentalitet. Edhe ne duhet me hy në çet formë. Pastaj, nëse na ndodhin të papritura, mundohemi me i bëj zgjidhje, por nëse s'mundemi bëj zgjidhje, pastaj është mundësia e fundit ndarja. E kështu që ndarja edhe shkurzimi është dispozit e ligjësuar edhe në Islam dhe në Shariat. Mirë, po nuk është opsioni i parë. Nuk është mundësia e parë. Në moment që të na koqitet mohabeti, ndomi. A ti vazhdo jetën tonë në temën, kthehemi çfimi kon, jo, kthehemi çfimi kon. Sepse masi të na kalon ky hedhëm, edhe masi ta kalojmë këtë problem, themi e pse u dajtëm? Pse nuk provum? Pse nuk durum edhe pak? E kështu që Allahu i lartësuar e kalon e shkurzimin, opsionin e fundit. Kështu duhet ta kuptojmë. Mone men këto mirë. Shkurzimi është opcioni i fundit, kur të shterën të gjitha opcionet, shterën të gjitha mundësit. Si kurse mësuesi i mirë, një shembull konkret, mësuesi i mirë nuk e ngel nxënësin, ose nuk e lën provim, vetëm se pasi të shterën gjitha mundësit. Provon me teste, provon me detyra, provon me pyetje, provon me punime, provon me qenë aktiv gjatë orës, provon në mënyra të ndryshme, zdheza s'njona, o krys, po dojnë këmë e kalu vetën e vetë, dhe për ata dhe e ngelës edhe e lën në provim. Gjashu me këto shkurzimi, provojmë këtë mundësi, provojmë atë mundësi, provojmë, edhe zdhejza së njona, pas taj i kthejmë i shkurzimit. Cilat janë këto mundësi të cilat duhet me i provu në paraprakisht, ose të cilat ne i ka afru Allahu i lartësuar. Fillimisht, Allahu i lartësuar u ka bo me dije burrave dhe i ka thirë burrat që të kenë parasysh se gratë kanë të drejta të cilat duhet të respektuar. Se gratë kanë obligimin dhe i burrave, kjo dijet. Edhe këto nuk ka njeri normal që është me mendje mirë, që e mahan parasysh se gruja ka obligime ndaj burra. Mirë, po mos të mendon burri që vetëm gruaja ka obligime ndaj tij, edhe kjo është i lirë për obligimeve. Ja. Allahu i lartësuar, para se me hyjnë në jetën bashkëshortore, po walahun mithlu alladhi alayhin bil ma'ruf. Ato kanë të drejta sikurse kanë obligime. Do thotë sikurse kërkoni prej tyre shërbime, qoftë në përgatitjen e ushqimit, pastrimin e rrobave, të ngjashme me këto, ato kanë të drejta. Pra ta pejgamberi alayhi salatu sallam thotë haku i gruas ose obligimi i burrit ndaj gruas është që kur të ushqehesh vetë me ushqyllat ose ngjashëm ato që ushqehesh ti me ushqyllat, kur veshësh ti me veshë dhaja, mos me goditën fytyrë, edhe mos me qortun pranit njerëzve. Nëse ka nevojë me u qortu, e qortën te shtëpia. Domthonë me çet koncept edhe me çet mendësi hyntin martesë, se gruas kemi ja lyp disa detyra. Kemi thonë e kjo i obligim qëto qëto, mirë po edhe gruas kemi thonë edhe unë i kam qëto obligimin dhe i teje. Pasta, kështu që nëse e shetë që nuk po jam korrekt me tu, kërkaj ti për mi. Për arsye se jeta bashkëshortore, sigur se gjdo form tjetër e bashkëpunimit mes dy ose më tej për personave është detyra dhe obligime. Don, edhe detyra dhe obligime. Ndërsa detyrat dhe obligimet e jetës e dy bashkëshortëve janë detyrat dhe obligimet më fisnike, më madhore dhe të cilët më së tepërmi meritojnë vlerësim, angazhim dhe seriozitet. Pastaj Allahu i lartësuar po i porositë muslimanët përmes pejgamberit alayhi sallallahu alajhi wasallam duke thënë më i miri prej jush është ai i cili është më i miri me gruan e tij. Apo doni më bëhet mirë? Apo doni më bëhet burrat mirë? Po. Më i miri për ju është ai i cili sillet më mirë me gruan e tij. Ose pejgamberi alayhi salatu wasallam duke qenë në momentet e fundit të jetës së botë, duke dhënë shpirt, po i këshillon shokët e tij, pastaj edhe mbar muslimanat, po e thotë keni kujdes me gratë, silluni mirë me gratë juaj, sepse i keni marrë në besë të Zotit. Gratë i keni marrë në besë të Zotit. Çfarë i keni marrë në besë të Zotit? Domthonë ato dikush e ka rrit. Por ato dikush është lodh. Dikush e ka shkollu. Dikush e ka mjeku. Dikush anej, dikush është lodh, dikush s'ka flejtë të natën.
Përto, edhe ti e merë hazër, e merë të gashme, pse e merë? E merë në besë të Zotit se une nuk kam e shkel mbi mundin edhe djersen që është derdh për këtë vajzë derisat. Edhe une do të respektoj e do të lërsej. E për jambirë Alehi Satan, po të kujdes dhe i grave se i kini marë në besë të Zotit. Kini marë në emanet të Zotit. Allah e kalon emanet, sepse ato janë dikuj tjetër. Aja është vajzë e dikuj të shlodh dikush për ta. Edhe ka hargju pasuri, ka hargju mund, ka hargju nerva, ka hargju jetë, ka hargju shumë qka, që ajo me të arë ty e gatshme. E kështu që i kini marë në besë Zotit, do mënë ajë, po të jebë vojzën e vetë në besë Zotit. Kështu po i prosit, pejgamberi, alehi salatu salam, burrat, meshkujt edhe burrat. Sepse zakonisht burri është më i vrasht edhe është më i prirë që me qenë jo boll i kujdesshëm në jetën bashkëtore, për ata dhe shumica e porosive edhe këshillave që me qenë mirë edhe me qenë korrekt jetën bashkëtore i drejtohen burrave. Disa prej tyre edhe grave, mirë po edhe burrave. Ja për shembull grave, pejgamberi alayhi salatu sallam, pasi që ia dha këto këshilla njerëzve, meshkujve, tash po i drejtohet grave. Po thotë gruaja e cila e fal namazin, e agjeron Ramazanin, e run derin, edhe e respekton burrin, e ndërën burrin, i thuhet ditën e gjykimit or në hyn xhenet për cilës derdhën. A do të problem më të madh? Apo të ndërim më të madh? Se Allah në ditën e gjykimit thon urdhëro hyn në xhenetin e Allahut, zgjidhë derën ti. Zgjidhë ka po don me hyn, çish po don me hyn. Mirë, kur këta, kur i kryjnë tri obligime ndaj Allahut, do të thonë namazin, agjerimin, rujtjen e nderit, edhe obligimin e katërt ndaj burrit, respektin. Do të thonë, çtë formë Allahu i lartësuar po ja bën me dije njerëzve se në çtë formë duhet të ndërtohet marrëdhënia bashkëtorë, lidhja bashkëtorë. Do të thonë respekti ndërsjellët, vlerësimi ndërsjellët, obligimet e ndërsjellët dhe detyrat e ndërsjellët. Mirë. Pastaj Allahu i lartësuar gjithashtu ja u jep edhe një opsion tjetër për mos më shku deri te ndarja. Por mos më shku deri te ndaja, jep edhe opsionin tjetër. Thot wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi. Nëse keni frikë, do vao familjarë po drejtohet këtu. Po edhe bashkëshorte. Nëse keni frikë se po vjet ndarja, çka më bë? Hajde, shko me revojzën, edhe bjerë te shtëpia, edhe djalit të ju krytis, prej sotit nuk jeni më grobur, çështë më vroj? Jo. Thot gjeni një njeri të mençur, një njeri të urt, një nga familja e djalit, një nga familja e vajzës, edhe le të mundohen me jafru. Domthonë njerëz të cilët më të vërtet kanë nderë dhe kanë fisnikëri, të cilët punojnë për hir të Allahut për me jafru njerëzit. E gjeni një thot të tillë nga familja e djalit edhe nga familja e vajzës, edhe këta le t'i afrojnë këta dy me zot. Le t'i këshillojnë. Le t'i porosisin për mirë. Le t'u andojnë problemet aty, le t'u zgjidhin problemet edhe le t'i afrojnë. Domthonë mos i lënë mundo. Mos t'i lënë mundo. E nëse këta arrin me i ofru, arrin me i bashku, atëherë keni në kupton se po i të i kalojnë problemet edhe mos marveshët që i kanë edhe pa ndarje. Pastaj Allahu i lartësuar, edhe nëse edhe kjo s'funksionon, pja vjep edhe një mundësi tjetër. Cëla është ajo? Dhe të talaku me rëtani. Shkurzimi është dy heri lejuar. Të më thonë, njeri ju, moshkulli, mundet mundo për i gruës, me shkurzu gruën edhe me u pendu pastaj. Me po që ka qenë gabim. Mirë, ka mundësi që mbrenda një periudhe të caktuar kohore, që do ta shpjegojmë në emisionet e radhës, me e kthy vendimin, edhe me i thonë gruas, po e kthej vendimin, po e tërheq shkurzimin. Mirë, po ky llogaritet në shkurzim. Edhe ata kthehen, sikurse që kanë qenë grua e burr normal. Do të thonë nëse përmirësohet burri në këtë rast, edhe e largon problemin i cili e ka shkaktuar ndarjen, atëherë këta kthehen grua e burr pa pas nevojë për akt të ri, për martesë të ri. Mirë, që ndodhë dhe njëherë, ndodhë dhe njëherë me gabu, mu shkurizu, pa i motë mirë, pa i logaritë mirë, punët edhe hesapët. Allah i lartësuar, prapë po ja vjetë mundësin, edhe mas shkurizimi dytë, mu këthy, me këthy vendimin edhe mu këthy, sikur se që shkanë qenë, dy bashkërt, pa posë nevoj për aktëri martesur, pa posë nevoj për meher, pa posë nevoj për dëshmitar, të më thjeshtë, vetëm, e anulon burrin këtë rast, anulon vendimin e shkurzimit. Mirë, Allah po thot dy herë shkurzimi. Nëse në tretën herë shkurizon, s'ka mundësi më të kthy. Domethënë bëhet ndarje e përhershme, këta mundën më martu për s'dyti, domethënë edhe një herë nëse kalojnë disa procedura tjera të cilat do të shpjegojmë. Çfarë domethënë kjo? Allahu i lartësuar nuk po ja humb mundësinë e bashkimit më një herë pas shkurzimit të parë. Se mundën me gabu njerëzit, mundën me nxitu, mundën me qenë të nxitum në vendimin e tyre, qoftë gruaja, qoftë edhe burri. Mirë, që hadhe kanë gabu herën e parë. Allah e përthotë, nëse e këtheni vendimin, atë rrundan i këthenu.
pas voorzien par. Mir moeder me gabo dat treit, dat duiten. Na sen do dat treit, dat tri her neer he, dat wat han, nuk duet me gabo. Nuk duet me gabo. E por ata Allah i lartësuar, po jau ofran njerëzimit, muslimanëve sidomos, këto forma, ose këto masa preventive për mësme orë deri të ndonja e përhershme. Çka nën kuptojmë me këto? Me këto nën kuptojmë se Allahu po don me i tregu njerëz o njerëz, mundohuni me mbajt jetën bashkëtorë, mundohuni me mbajt me çato probleme që i ka, me çato të llashe që i ka, me çato sfida që janë, mundohuni me mbajt. Ja të më thonë, të drejtat edhe obligimet ndaj njëri tjetrit, pastaj njeriu më i mirë tek Allahu, edhe vlerësohet, që vlerësohet më shumë ti është ai që është më mirë me gruën e tij, pastaj gruaja më e mirë tek Allahu, edhe me shpërblimin më të madh tek Allahu, ajo e cila kujdeset dhe është e kujdesshme ndaj bashkëshortit, pastaj po i thirr Allahu i lartësuar njerëzit e mirë, njerëzit e vullnetit të mirë, njerëzit e ndershëm prej dy familjeve, familjes së djalit dhe familjes së vajzës, që më i pajtu dhe më afro me zëjte, pastaj po ja jep mundësinë që edhe nëse shkurzohen dy herë, me përmisu dhe me korrigju gabimin e tyre dhe më u kthy prap, më rikthy në jetën bashkëshortore, kjo nuk jep tjetër, nuk ka kuptim tjetër, nuk ka shpjegim tjetër, vetëm se Allahu po do më i tregu njerëzve që rrunë jetën bashkëtorë. Ja, çe mundsi që i keni. Do i keni këto mosa, mos shkoni te shkurzimi direkt dhe me nda gjithçka qysh në start ose në problemin e parë ose në përballjen e parë ose në telashet e para. Mirë, ja që i keni mundsi, që i keni këto opsione. Vetëm e vetëm që bejrujt një jetë bashkëshortore. Në anën tjetër, Allahu po don çështë. Në anën tjetër, shejtani po don ndryshje. Shejtani krejt mundin e tij, po e jep për me nda gruan prej burrit. Allah e përmend se shejtanët përmes sehrit, magjisë që mësojnë njerëzve, tentojnë me nda burrin prej gruas. Mirë, ata përmes sehrit bojnë edhe dëme tjera, bojnë edhe shkandale tjera, sepse shkaktojnë sëmundje, shkaktojnë probleme psiqike, shkaktojnë. Mirë, po Allah po e përmend këtë. Për arsye se kjo është shumë erant tek Allah me mundo gruaja prej burrit. E shejtani po tenton me të gjithë potencialin e tij, me të gjithë mundësitë e tij, me të gjithë ushtrinë e tij prej gjenëve dhe prej njerëzve, me sehrin e tij, me i dal gruan prej burrit, domthonë i dal bashkëtorët, Allahu po na jep gjitha këto zgjidhje dhe gjitha këto opsione që më mbajt jetën bashkëtorë. Tash ata dëgjojmë Allahun apo ta dëgjojmë shejtanin? Atë ecim hapave të cilat po na i tregon Allahu i lartësuar apo hapave të shejtanit? Normal që rruga e shejtanit, hapat e shejtanit nuk kanë, leqë s'kan fillim të mirë, po përfundim të mirë s'kan hiqë se hiqë. Ndërsa përfundimi mirë, fillimi mirë, edhe përfundimi mirë, edhe lumturia, është në mësimet edhe opcionet që ne jafron Allahu i lartësuar.